Pritjes për ndërtimin e qendrës së mjekësisë familjare numër 2 po i vje funde. Janë ditët e numruara kur do të vihet gurthemeli i kësaj qendre, i cili është projekt i bashkëfinancuar nga Komuna e Ferizajt dhe organizata Qatar Charity. Drejtori i shëndetësisë Kemal Emini ka treguar se po presin delegacionin dhe më pas do të organizohet ceremonia zyrtare. Ne me tashmë jemi në bashkëfinancim me organizatën Qatar për ndërtimin e QFMF-së 2. Realisht që ta procedurat juridike janë kryer, edhe ne tashme vëshpresim i ordin e delegacionit nivellit qendror nga Katari. Na i kanë si disa data në fund muajit, po presim i mërët certu datën, ku veç do të vendoset guri dhe mërtari këti projekti. Një qendër si kjo me siguri do të ketë edhe nevoj për shtim të stafit mjekësor. Neve kemi nevoj edhe për staf akademik e staf mesëm. Shpresojmë që do të lirohet buxheti për të bërë punësime repuntore për që më fëmë Ferizaj, duke morë pasysh rritje në numër qytetarëve në komunën tonë dhe që është një rritje mekanike. Ne kështëve që potencuam në takimin e fundit që patëm me ministrin, që decidivisht të bëjë diçka që në mënyrë që të rritet stafi për komunën tonë. I gjithë ky projekt përafërsisht ka kushtuar 1.7 milion euro.